Vlora vazhdon të mbetet molla e sherrit me socialistëve dhe presidentit Ilir Meta, drejtuesi mazhorancës në këtë qark. Thirrjeve të kreut të shtetit për të reaguar në mbrojtje të votës në takim me banorët e Sarandës u bën thirrje për pjesëmarrje masivisht në zgjedhje. Në 25 prill ne duhet të japim një përgjigje me votë. Në 25 prill ne kemi mundësi të bëjmë një referendum. Gjiknuri thumbon Partinë Demokratike dhe Lëvizjen Socialiste për Integrim, ku shprehet se vota do të shpëtoj Luli nga Berisha dhe çliroj presidencën nga Ilir Meta. Këtë referendum do shpëtojmë nga tre gjëra. E para, përfundimisht do garantojmë mos kthimin pas, projektet e së ardhmes dhe zhvillimin me Partinë Socialiste, siç kemi dhënë provat e para të ecim më shpejt. Së dyti, do çlirojmë presidencën nga Ilir Meta, që e ka marrë peng dhe për keq përdor atë si kryetari i opozitës, po dhe nuk ka burrërinë thotë që jam kryetari i opozitës. Së treti jam i bindur, do shpëtojmë edhe Lulin nga Berisha, Monika dhe Meta, që dhe ai të di të bëj opozit dhe të shpëtoj një herë mirë demokracia shqiptare.